Duket se shqetësimin për rikthimin e VMRO DPMNE-s në pushtet dhe rrugtimin e saj europian, sjell në vëmendje edhe atë çfarë ka ndodhur me procesin e antarësimit të Maqedonisë së Veriut në NATO për shkak të mos marrëveshjeve me Greqinë, mos ndryshimit të emrit Maqedonia e Veriut u bllokua për një kohë të gjatë për antarësimin e saj në NATO dhe vetëm pas marrëveshjes së Prespës, pra marrëveshjes mes Maqedonisë dhe Greqisë që sodhi në ndryshimin e emrit, bëri të mundur që Maqedonia të antarësohet në NATO. Tashmë Maqedonia duhet të ndryshojë kushtetutën e saj, të përfshijë minoritetet, kryesisht ato bullgare, në mënyrë që të heqë veton e Bullgarisë nga procesi i antarësimit në Bashkimin Evropian. Për këtë do të flasim në vijim, kam në lidhje të drejtë për drejtë analistin Mersel Bilalli. Zoti Bilalli, faleminderit shumë që jemi ne. Përshëndetje zonja Esmeralda. Kënaqësi është bisedojmë me diumin tuaj dhe me ju. Rritja e nacionalizmit u pa pak në zgjedhje, por qasjet që VMRO DPMNE-a ka në raport me Bullgarinë, po kështu kritikat e vazhdueshme dhe skepticizmin për marrëveshjen e Prespës, mendon se do të ndikojnë në stabilitetin e vendit dhe në rrugtimin e saj integrues? Ajo është një pyetje për $1 milion, ndoshta edhe për më shumë. Pra, sepse të ne rjedhat janë të paparashikuar, sidomos kur është në pyetje pra kodi mental i VMRO DPMNE-s, në qëse analizojmë ne veprimin politik të VMRO DPMNE-s si parti nacionaliste, kronikisht nacionaliste, pra për 34 vite, termi mai e eksploatuar i tyre ka qenë pra jemi kundër çdo diktati. Pra edhe në këtë moment jemi kundër diktatit kushtimisht të bullgar. Pra 34 vite ne jemi pre apo peng i një politike nacionaliste me një mentalitet destruktiv e cila nuk mund të zbërthejet me asnjë logik pra racionale. Pra u desh rreth 29 vite të kalojnë që të kemi pra marrëveshjen me Greqinë dhe të mund të hapet procesi integrues me NATO-n. Dhe tani me siguri që do ndeshimi me çështjen që ka të bëjë me Bullgarinë dhe edhe këtu permanent edhe para zgjedhjeve, edhe tani pas zgjedhjeve nuk pushohet me nocionin nuk bëjmë ndryshime kushtetuese në diktatin bullgar. Pra me këtë logik, po ti kishim liderët e fuqive botërore, me këtë logikën e tillë çdo ditë ose çdo dytën ditë do të kishim ndonjë luftë botërore. Pra është një absurd, është një fenomen i cili seriozisht duhet shkencërisht të analizohet se çka ndodh. Pra është kjo një frikë, një popullate e cila identitetin e vetë ka problematik të kritizuar nga shumë segmente, horizontale apo vertikale, apo është diçka tjetër, apo është ajo prezenca edhe një komuniteti i cili është dukshëm prezent në Maqedoni, është çështje e cila me të vërtetë duhet analizohet. Por si do që të jetë, unë mendoj se ne seriozisht ndodhemi sërish në një kryqëzat, me një udhë kryq, cilën nuk kam ide se si do të kalohet. Eksploatimi deri në përmasat çuditshme nacionalizmi për të ardhmë në pushtet, që për mua janë vota jo kredibile. Pse them jo kredibile? Sepse ato vota VMRO nuk i ka fituar si merit që ka ofruar program zhvillimor, ekonomik, shëndetësi, art, kultur, arsime kështu me radhë, po i ka fituar në thojza rrezikun nga shqiptarët. Pra në qëse në atë formi keni fituar, a një loj si kur keni bë një vjedhje, pra dhe mendoni se është ajo legjitime. Pra janë vota me nacionalizëm, me termin nacionalist që ka përdorur VMRO DPMNE-a. Pa dilemë, pra në qëse analizoni pra sloganet e tyre, për fatkesh nuk kanë ndalluar shumë nga sloganet që janë përdorur mes dy luftave për të ardhit leri në pushtet, por vetëm ka një ndryshim në modalitete. Për shembull, ta kthejmë shtetin. Ju kujtohet atëherë kur ka pas Gjermania problem lidhe me Alzasin, Lorenin, pra që t'i kthen, edhe Austria ka qenë aty. Pra e dyta, pra ta kthejmë dinjitetin, krenarinë tonë.
Pra e cila supozojmë Gjermanisë është hul me kushtetun e Weimar dhe kështu me radhë. Pra tash krenaria e këtyre si është rëzuar, që ato mendojnë se është rëzuar. Në bazë të ndryshimeve kushtetuese cilët ndodhën apo tentimet e arshme që pak a shumë bëhet një shtetë qytetar funksional apo prezenca në institucione politike shqiptarëve dhe shumë segmente, pra pa hyrë në aspektin partiak, unë për vite kam qenë kritik sa i përket bashkimit demokratik për integrim dhe me sigurisht do të vazhdoj edhe tashmë, por kjo që ndeshemi tani, pra krucialisht ofendon logjikën dhe inteligjencën elementare dhe dinjitetin elementar një popullate. Andaj edhe kam arsye të jem edhe i revoltuar edhe në shumë mediume në gjuhën maqedonase. Po, roli i koalicionit opozitar vlen, sepse u duk se edhe në zgjedhje, në javët e fundit, ajo arriti të shkoj tek elektorati me kartën se do tjetë në bashkëqeverisje me VMRO DPMNE-n. A i ka kalkuluar këto rreziqe, përdorimin që mund t'i bëhet atyre, thjesht për fasad, gjatë qeverisjes? Në vlen ka edhe djem të cilët unë kam besim të plot, por ato ka një marveshje kolektive të përbashkët, pa ka shumë menaxhuar edhe nga struktura tjera jashtë Maqedonisë dhe me siguri janë të kapur nga një situatë që mund të kushtoj shumë pa organizimeve tyre politike. Jam i bindur se gjithçka që premtohej para zgjedhjeve se nuk funksionohet me diktat nga jashtë, tani pra diktati grek, diktati bullgar, dhe tani zavendësohet me diktatin e partnerit mundshëm të koalicionit të ardhshëm. Pra gjitha deklaratat e fundit në 3 ditët e fundit të përmediume nga përfaqësuese VMRO DPMNE-s, kur pyetet se a do të ndryshoni kushtetutën për të kish bullgarët, si pakis në kushtetutën ekzistuese, përgjigja është se ne nuk funksionojmë me diktat. Pra ne do të rikocionojmë, pra do të bisedojmë sërish kornizën biseduese që është absurde, gjithë absurdeve duhet bisedoni me gjitha shtetet ambarë e ju, për te nuk bisedoni me institucionet e Unionit e Europian. Pra është jashtë mendjes së shëndosh, ose është një alibi që me të vërtet nuk dëshirohet në Unionit e Europian, ose ka një variant tjetër cilën të shofim se cila është e variant. Mos harrojmë se Vučićin kur e pyesim pra se shka dhe ishte pra pasoja që se nuk pranon marveshën e Ohrit lidhe me statusin special që i pas dhimbje në dorë pra Vučićit, a i thotë që se na bëhet presion i vazhdushëm, ne pra do t'i kthehemi vetë vetës. Pra fërsisht edhe një deklaratë të tillë kemi pas nga udhëheqësi i opozitës që shpejti do të bëhet kryeministër. Pra, po që se vepron Unioni Europian, pra Bashkimi Europian, Bashkia Ndërkombëtare, të ushtron presion ndaj neve në mënyrë jo parimore, si që quajnë ato, pra ne do t'i kthehemi vetë vetës. Po kush është kthimi vetë vetës? Atërë të shofim a është vetvetja briksi, ose është një alternativ tjetër, a është një mbyllje, por gjithë e zi unë nuk jam shumë optimiste me këtë kod mental që ato e kanë gjenetikisht, pra nuk është ai momental, gjenetikisht, se si do të i kalohet dhe shka do të bëhe bashkësia ndërkombëtare, por edhe ajo është lodhë me budallakit tona. Por në një intervistë të fundit që Zoti Taravari pati në Euronews, a i tha se ne vazhdojmë të kemi ndryshimet kushtetuese, por këtë do të bisedojmë pas zgjedhjeve në Bullgari, pas zgjedhjeve europiane. Është një mënyrë që VMRO DPMNE-ja po kërkon të fusë një herë brenda në qeveri e më pas të shohë çfarë do të ndodhë dhe a duhet të pranojnë shqiptarët këtë kusht, apo duhet fillimisht të ndryshohet, të ecet me kushtet që ata i kanë thënë gjatë gjithë kohës dhe më pas të
diskutohet për çështje të tjera. Ju lutem, nëse hym në bërthamën një deklaratë të tillë, do të na duhet 100 vite bisedojmë për të mbrinë atë segment që definitivisht pra të miratojmë ndryshimet kushtetuese, ku të fusim bullgarët brenda. Pra, mendoni se duhet kryen zgjedhje, të cilë nuk e din se do të kryen Bullgari. Edhe atje ka opcione ndryshe, opcione prolindore, proprendimore. E dyta, të bisedohet, nas një struktur bisedave prej na dhe qitë këndej që ka bisedu Vëmëroja, nuk ka pas dhe i finalizim sukseshëm. Pra, lirisht analizoni, nuk do të gjeni asë një negociat cilën ato i kanë fillu dhe i kanë përfundu me sukses. Ato zakonisht bisedojnë që mos zgjidhin probleme. Ato i kanë vetë një fasatë e arsitim. Pra, unë nuk jam shumë i sigurt, bile asë pak nuk jam i sigurt se është kjo e mushme. Asë ma shumë kur thuet, edhe pas gjedhe në Bullgari, me kush që të kemi një udhëtesit moderuar, atje do të bisedojmë dhe sërish pra do të bisedojmë për kornizën kushtetuese. Ajo është sikur të thuni drejt për ne do të bisedojmë që asë njerë mos bisedojmë. Ose për asë njerë mos merim i vesh. Si e keni parë deklaratën e presidentës? Presidentja është një profesoresh mirituar, kolegesh e ime edhe mike e ime, ka qenë, por edhe do t'je, por tash nuk jam mike e saj, me siguri. Pra, e cila ka një dos të nacionalizmi cilë ne kemi mendua se e ka të aktruar dhe akoma mendoj në drejtim se është ashtu, por e tani ka hynë në lojën të cilën ne kemi e flasim gjerë tani dhe një profesoresh e fakultetit del dhe thot është çështje e përcaktimit dhe bindjes personale si do të përmendni emrin dhe është çështje e drejtave dhe lirive njërzor. A më bash lidhje nuk ka as pak a ju punë, sepse oficialisht ju jeni detiruar ta përmendni emrin oficial, privatisht as kush, edhe qoftë president apo kryeministër apo ministër, kërkush nuk mund detiron përmendni emrin kushtetues apo emrin oficial që ne keni. Por deli ju në emër të bindjes personale, në emër të lirive dhe drejtave njërzore, duke përshirë edhe traktatin evropian për drejtët e njeriut, ku thirët, edhe disa aktet kombëve të bashkuara, dhe të shkelni një marveshje specialist, si që është ajo me Greqinë, pra cilët kam prioritet në raport me marveshje generale, pra është ose frikë, ose papërgjegjësi, ose premtime cilë t'i keni bo gjithkohë dhe tash nuk u zoni t'i shkelni. Qa të ndodhën t'arshme, përshimë në qëse në vazhdimësi ju vazhdoni t'a përmeni këte atë, e do t'hapni një problem serios, sërish me Greqinë, pra. Duhet këthemi, pritni, pra kujdes, ne presim zgjidhet problemi me Bullgarinë, kurse sërish hapet problemi me Greqinë i zgjidhu para 6 viteve. Pra është, me të vërat, bëjtje një kodë mentali cili seriozisht duhet të analizohet. Edhe i pëtët fundit, qëfar duhet të bëjnë shqiptartë në këtë moment që Maqedonia, sepse kështu, si që po e cënë të pakten me këtë qasje që Vëmëro, DPM-ja, ka pasur në qeverisët e shkuara, ka dëshmuar në fushat elektorale, i bie që Maqedonia të jetë e izoluar, që naturisht edhe për plasit nacionaliste dhe frima nacionaliste të rritet brënda vëndit, ku djetë sa aty ende vazhdojnë të ketë edhe tensione nacionaliste mes shqiptarve dhe maqedonasve, qëfar mendon që duhet të bëj faktori politika tjaj, cili akoma është në betej me një i tjetrin kush futet në qeveri dhe kush ja? Shqiptarët e kanë shumë lehtë, pra duhet të bëjnë atë që se bëjnë, edhe s'duan të bëjnë, për interesa shumë më të vogla. Pra Chelsea në këtë moment është në dorë në shqiptarëve, po që se kanë dhe posedojnë dignitet elementar. Bile mund meren vesh se kush do të shkoj në qeveri, nuk besoj që do t'jetë problem shumë i mapë, për që se ato janë unikë dhe caktoj një termin, një afat kohor,
ku definitivisht problemi duhet zgjidhet, unë mendoj se s'ka alternativë tjetër pushteti përveç, pra pushteti arshëm përveç Tulit dhe atë ta bën. Por në qoftë se këto janë të ndarë, ajo do të vazhdojë përsëri të ofendon biri edhe antarin e koalicionit që e pret bëhet, i çon mesazhe arrogante, duke i thënë se në pyetjen e gazetarëve se çka bënin ndeshimet kushtetuese dhe se Vleni ka thënë këtë formë ose në atë formë, ato thonë ne nuk funksionojmë me diktat, atë përsërita pak më para. Pra, një arrogancë e tillë vazhdon të jetë prezente, për shkak edhe të asaj që me të drejtë Esmeralda e potenconi, faktori politik shqiptar duhet ketë një konsenzus për çështjet kruciale, jo për gjitha çështjet. Qose për çështjet kruciale, pra nuk ka ndonjë marrëveshje, do të japi mundësi çdo kujt të ta bën lojën e vet ashtu siç dëshiron. Falenderoj shumë që ishe sot me ne. Ditë të mbar.